Mos këtu që do purë tani. E, ma Fatjoni në shkopurë, më pijë. Luani. Fatjoni në kam shumë shokë, edhe pse kërë jam futën për puthën, kemi pas si loj konflikti bashkë, se kërë futën unë u kapat e Fatjoni. Po me Fatjoni njemi, e kemi ujtë mitësin ka gjatë dhe shkojmë shumë mirë me njëri tjetërën, se kur s'kemi tentu mjë futë njëri tjetërët në atë zonën e komfortit, se jemi tipat njëtë me Fatjoni. Pikërisht jeni tipat njëjtë, është menduar që nuk mund të keni miqësimi disi ju. Edhe unë kam menduar vetë dhe kam thënë edhe Fatjonin, po çuditem si po na zgjat. Po nga që shihemi rrallë me Fatjonin, po kur shihemi kalojmë shumë bukur. Edhe për çdo gjë, faleminderit nga ky që më ka marrë telefon për kur kam pas në halla, në problem. Do të thënë marrdhënia më e gjatë brenda përputhjes është me Fatjonin. Me Fatjonin. Edhe me Andi Shein është. Edhe me Andi Shein. Armandon. Me çfarë? Është Samandi.